fabrică plastică. Hola. Ce e ti hola? Princess. Princess? Aha. Patietel? Cool. Bravo, hola. Përshëndetje, unë jam Igera dhe sot do të kemi një vlog të ri. Ne po dalim, edhe më po ikim në kësa vjelç. Kemi ndaluar të një këtu të marim bërek, marim lal, edhe gati për rukë, se më gëllit dhe rënë të. O, me që nga si kleti shka njërës. And they say communication, safe relations, okay. Medicated, how I'm patient, wasting time ain't the way. Cause I can see it on your face. I've been tossing, turning, staying up all night long. I've been Adrola. Shëtitjen, do mbushim edhe uj diku këtu, nuk e diku më thajin të që është uj mirë edhe gati për në shtëpi se kështu kur deli vërtet kënaqesh, pa ma pa është lodhësh përshë gjithse si këte jugë është perë sidomos familje nuk e diku nuk kam qenë asë një herë këshu kur është sezoni, me thënë kam qenë tani këte herë dhe një tjetër vetëm për të parë me thënë janë sezon. Por që prapë është shumë bukur. Edhe kur ka gjallëri, besoj që është akoma më bukur. Por gjithse si këtë vit do vim pa tjetër, kur tjetë sezoni. E sigurët. Bye! Do thea mirë më njësë, po ne kemi ta që jemi gjuar, kështu që s'po thema zgje fare. Jemi gjuar, kemi nga më njësin, tani unë po bëj drekën a bashkë a bashkë. Po thash ta filloj vlogun sot, se në që se nuk e filloj, po staj do rri gjithë ditën kështu a ta filloj tani e po staj edhe ngellet. Nuk filmoj atë ditë. Po është edhe kjo koha këshu e vrejntur, shi, edhe nuk të bëhet të bësh asgjë. Të pak të në mua, mi e pare energji kjo dita kështu. Me zi po pres të vi pranvera, pranvera tash më ka ardhur, po shëm po vjen barë. Me zi po pres të vi dhe vera. Ike në plazh. Edhe pse të mos qalmi, ose këtë vit kam bajtur koha go gjami, nuk ka qenë të totë shumë, kështu që, ja. Në mirë nuk për qajnë. Unë kam dhe në ujë në ndej të zjej, sepse do bëj makarona me pak fileto, salës, masë jetë dhe pak pana, për që makarona kemë sot. U, po, gjithashtu me erdhen edhe nja dy pako, prisni t'ja u të regoj, prisni. Ja, më kanë ardhë të pakot nga AliExpressi, po,
njerën. Kod sa t'ja u të regoj, sepse ka diçka një interesant të parë, që po ja u të regoj kod. Ok, të hapim këte, lere këte u lasin u bënë. Të hapur, këtu, të kanona. Pasta janë këto, nuk është se kanë porositur ndonjë që interesante. Këto të undës, kam të thëmë piercing për mund. Ju kam thënë që i porosit gjithmonë të AliExpressi, sepse pëlqejnë shumë këto, sepse as tuk nëzien, as tuk të pëjnë allergji, të ndëmtojnë hundën veshin. I kam dhe njën të veshin, sepse të ata shpoj, po nese, në mua për tjetër këtë. Këtu janë 5-10-20 copë. Që edhe nuk kam bërë as $1, më duket. Ja sugjeroj shumë. Sepse kam bler edhe këtu, që nxjen tek pjesa këtu ku qëndron brenda te miqëundës. Pista dalin nga unda, edhe këto dalin, por që nuk dalin as shpesh. Nuk janë as shumë të gjata që të bezdisin brenda te kunda, që për mua janë mirë. Si që thash, këto nuk është se prishen, nxjen. Si është unë e ndroj, sepse ju i këm pak ai shkëlqimi edhe kam më mirë kur vendos një të re. Por që nuk është e prishen. Këto. E shbere bukurola? Ne dolëm qik edhe u këthyem, ku ishim. Shkuam pak tek një qëndër të në fjerë, pivëm një kafe, pastaj normalë edhe androllat i klodrat. Ne jem jo shumë, besoj një orë pak. Pastaj, kur do hiknim do në të androllat të futej tek Jumbo. Mu nuk është se kisha përbler në hygjen në fakt, po mi që do në të adrola, ajde thash po futemi. Mori adrola raqet e saja, mori i slime. Ato ka qepa bërë, a slime. Tjetër mori edhe Haribo, se ata aty në dera i lejnë gjithmonë që t'i shikojnë fëmijët. Pastaj i mora adrolës edhe një gotë, për që sta erdhëm tani direkt e mori ta provonte, ta përdorte. Edhe po është të ndej, po e lezeqme mirë. Pastaj, kur po kalonim aty, rastish më zuri syri mbathje për adrolën, por nuk ishte për 3 vjeqë. Kështu që i mora një falë për ty, thash, gjithë se i bëjmë, pastaj do vim t'i marim sërisht, i mora dhe një palë për 4. Cila t'i bëjmë, ato do i vesh. Për 2 dhe për 4, do me thënë 3 s'kishte. Këto. Kjo gota me pips, thot. I kishte pips në të njitu, ishte gjitha e lezeshme dhe ishte vetëm 500 lek, 29 lek. Vathje një roz, këto ishin nga 79 lek, 800 lek një palë, shumë mirë. Edhe... Upo, këto vetëm të kjo, sepse slime-in edhe Haribot u futë sërisht për ti marë, që që nuk e ka faturë. Nëse vetëm këto mora, do i heqë këto tani, edhe t'ja futë në lavatriqë, ose t'i japë një ujë me dorë shpet e shpet, t'ja lajë. Tani, më këtu pastrova pak, hoqa këto batanijet i kam lënë këtu, i dhash një fshirë këti dyshekut, tani kisha lënë dritaren hapur, po nga që erdha këtu të flisja me ju e mbylla shpet e shpet, si ishte akull, vesha dhe këtë të indrit, dhe o zot, akull ishte bërë. Edhe po kam pastruar pa këtu, fshiva, tani kam për të shtruar të po duhet ta lej që të thahet edhe pak, edhe këto. U po, se mos harroj t'ja u tregoj, kisha ndër plan t'ja u tregoja, po pa u tregoj tani t'ja u tregoja që dje. Nuk e dini që ose prisni t'ulem. Ja, se ndoshta ka pak më shumë dritu, se aty njerë erstohet, njerë deri drita. Nese, dhe t'ju thoja për në kësa milë kur ishim. Ja, u kam lënë një vend aty ku ishte një medrasa në mes, në breg të detit, por që ishte guxha e lartë. Unë e pash nga larkë në fakt edhe nuk është të doja të vija se e pash e mungon në disa drasa. Pastaj pash që ishin tre drasa në i vëmë, shu që kishte gorgja apsir për të kaluar. I shkova mendova se ishte rrugë. Shkova dhe në një vend dhe nuk i hodh asnjë të më tutje se si vazhdon të tishtë. Shkova dhe në një vend edhe ajo ngushtohej dhe bëj shumë e ngusht për të kaluar më tutje. Ula, më kapi paniku, fillova dhe dridhesha, i thira e ndritisa shajde më merë, se ngella këtu ula poshtë, edhe i mbylla syt, edhe thjesht poria. Erdi e ndri,
edhe po talej, po bëndesha ka, po. Si gjithmonë që këto skena të naroj t'i kap, sepse e di që do shkrieshit, si punë e Indrit, normal ata që s'kanë frik nga larsit. Ndoje si puna ime pasaj që i ka frik, do m'kupton të. Nuk e di, është nga të pak të atëherë që unë kam pasur atak paniku, do me thëmë. Tamam panik, sa fillova po dridhesha. Nuk është e ishte shumë lartër, po thjesht ajo ideja që është pa anësore dhe ti aty në mes shikon poshtë që ka lartësi, më tremb. Edhe po, më tregoni kush është aty si mua që i ka këto frikra. Thjesht doja t'ja u tregoja, nuk e di. E di që do thoni, po kjo e çmendura qa bëngë shumë e kapuç tani. Erdi i divri prap? Jo. Po unë kam shumë ftohtë myrën e the tani. Endri me Adrolën dolën pak. Kushe ka qupën? Mami? No. Mirë mami. Mirë mami? No mami. Jaki mami. No, mirë mami. Mirë mami? Po babi? Mirë apo jaki? Mirë. Mirë? Okej. Okay. Kurse unë, përtoja plus që dhe kisha shumë ftohtë. Shku që i thashe ndi shkëndzire ti gjysëmorët, vi pastaj të flegju. Edhe unë të ri të shplodhem edhe, po, jam buluar të një këtu me kuvertën e Adrolës. Ka marë çokoladën time, të partë. Po shikoj videot në YouTube, për shka Antonelën. Edhe, po. Sa po bëm gati. Thank you Ola. Sot nuk ju kemi marr fare, domethënë nuk ju kemi treguar asgjë. Po tani më që është koha e mirë jashtë, po dalim pak me Adrolën këtu. Nuk është se kemi për shkuar diku, po thjesht për një xhiro. Kush është kjo? Lela. E dini çfarë nuk kuptoj të na ascensor. Pse duhet të ndezin këtë, kërë është akull? Pse ti? Tani kjo edhe ajer të ftohtë, kështu që për 2 minuta, as 2 minuta jo, 10 sekonda që ti e brenda këtu nashën sa. Si ikëm edhe si u këthyëm. Këta duan bankën në shtetit edhe nuk ju del. O, zoti ma. U këthyëm, bërëm një gjiro të vogël edhe ku shkua me tini ju. Ku të drejton Adrola. Po fitova dhe unë mora dy gjere. E para është kjo, që ka 5 copë e 1600 lek. Do shta mund gjej dhe më lirë, por që mua me të roqë aty dhe mora, për rendri në më gjesë, kur i këm punë. Mori Adrola këtë budala ku nësaj, si ku këto është marë unë, si jam budala, që për nëjësë. Mami, pa! Qa? Kastrovec? Kokolec. Kokolec? Tjep ma. Edhe tjetra që mora është kjo. Ju thash që doja një kosh kështu të vogël për të vendosur te krafti. Edhe ja, i gjeta. Nuk gjeta ta me 1600, me 1500. Ja, i gjeta tek euro
1.3, se jam suar 1.1 euro. Është ndoshta pak më e errët se ajo, por është prap më pëlqen, është goxha e lezetshme. Duke pasur parasysh që tek Jumbo apo tek Jusk, tani dihet që cilësia nuk është se është e njëjtë, por që nuk është se do bëjmë luftë me këtë dhe na duhet ndonjë cilësi kush e di. Thjesht do qëndroj aty sipër. Ju kam thënë që desha për të vendosur ndonjë gjë që ngelet nëpër shtëpi, por të mos qenë rëmuj, më mirë e vendos aty lart dhe i ke gjitha këtu brenda. Kështu që po do e vendosim më njëherë tani. Ka ndonjë pekë kështu të nëpër të, por që nuk është se na prish punë. Tani, ku do të gjej vendin kësaj? Edhe këtu. Edhe këtë do e vendos këtu lart fare, dhe jeni pak shtrembur aty, po. Do e vendos këtu lart fare. Që mos ta shikoj shumë adrola. Nuk është se shkon shumë aty lart. A duhet në një mënyrë tjetër? Apo mirë është? Dere mirë është se na e merë adrola. Kjo koha sot nuk e di ç'të them, ka që bukur, ka që ngrohtë jashtë, ka që mirë. Edhe pse unë kisha veshur këtë, kam një bluzë poshtë, kisha veshur dhe xhupin, edhe prap kisha ftohtë dhe shikoja njerëz me bluza. Vetëm me bluza pa asnjë gjë. Nuk e di si ja bëjnë. Vërtet është ngrohtë, por jo aq ngrohtë. Ose të pak të për mua. Këto ditë nuk kemi bërë asë një gjëtë veçantë, kështu që nuk është se kam filmua shumë, shumë kam dënjër duke falur kështu me jo. Do e mbyll këtë video, e di që ka dalë shkurtër, por që do e mbyll të apostoj, me shpresë se do kemi diçka për filmuar këto ditë. Se ti me shpresjen. Shpresoj shumë që kjo video të ketë pëlqyer, si gjithmonë mos harroni të bëni një like, një koment, një share, një subscribe, edhe në bashkë të qemi, si gjithmonë në video në radhës. Mua, ju po, dhe u përqafoj të gjithë. Shemi në video tjetër, bye!